Miqtë mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë, edhe gjatë kësaj hapësire publicitare, detajet të tjera trondice kanë dalë nga zonja Elona dhe unë dëshiroj që ajo, në qoftë se e ndjen për ta thënë në publik, duhet t'i thotë. Elona, po flasim pikërisht për një gjendje shumë të rënduar në familjen tënde. Ky person jo vetëm që është i dhunshëm ndaj teje, jo vetëm që ka kryer veprime të turpshme ndaj teje, dhe jo vetëm ndaj teje, por edhe ndaj pjesëtarëve të familjes së të njëjtit gjak, siç është kunata jote, motra e bashkëshortit, por ti thua që ka shku për teja asaj që ne mund ta imagjinojmë. Dhe unë të bëra një pyetje kur u takuam bashkë pse i ke marrë fëmijët brenda një ambienti të televizionit. Ti ndihesh e pasigurt edhe për fëmijët e tu? Po. Veprime të turpshme, më the gjatë hapësirës publicitare, ka bërë edhe ndaj dy fëmijëve tu? Jo, ndaj gocës vetë, dhe me thonë, në kur është në pranin time, që ne kemi rru, kemi shkollë, fjala vje, aj ka prudh gocën në buzë. Ka... Vajzën e vetë apo vajzën të vajzën e vetë. Po? Qunin e vetë, e merë ke shpia, e vjen para derës time, e shvesh, si kur të rinoj. Sot, qunin, ku është ky person sot? Sot më shpi ndoshta, ku do unë kosht? Policia. Pak më përpara the që policia të ka dhënë një version që ky person u shpall në kërkim? Po, kështu ka. Pse? Sa ditë ke që e ke këtë lajm? A ditë që un i kam kërku, domethënë kur ka bëzë un, po? Dhe i meje. Kam lajmëru policin, kanë ardhur aty, u kam thonë policisë që kamra e pallatit ja ku është. Janë faktet aty që domethënë që kur kam hyrë ke porta, më ka thonë që kam qenë duke të kërku atje ku banon, vetëm për të rrahur kudo që të kem zonë rrugë, kam pas me të rrahë. Të zura këtu, këtu po ta bëj këtu. Okay. Në pamundësi për të lidhur drejt për drejt me këtë person, ne jemi lidhur me familjarët e ti. Është nëna e personit, nuse e xhexhaj të bashortit të tënd në lidhje telefonike, le të përballemi me zonjën, ta pyesim ku gjendet i biri sot, a është e vërtetë ajo që ka thënë policia që është i shpallur në kërkim apo jo, dhe çfarë problemi ka me ty. Alo, përshëndetje zonjë. Urdhra. Përshëndetje. Përshëndetje. Jemi drejt për drejt në televizionin News 24. Unë jam Evisa Meti, drejtuese e këtij emisioni. Po, në studio kam Elonën. Po. E cila është bashkëshortja e nipit të burrit tënd, apo jo? Urdhro, më falë se ndërpreva 2 minuta, më falë. Okej, okay, është bashkëshortja e nipit të burrit tënd, apo jo? Po. Atër, Elona dhe djali ju, çfarë probleme shkanë midis njëri tjetrit? Dhe gjo me motër, mu jam gjyshe, jam 73 vjeqe, kam vritur 8-9 nipër e mbesa, edhe femër, si puna asaj nuk më ka parë sytë, se kam 3 nuse vetë më shpi, 3 djenë, 3 nuse kam, pa? Ku vjen puna ajo gjithmonë grishët me djalin tim, nuk e di se ku e ka halin, nuk e di pret vërdetet, pret rushët, për ty një ka rushët zërë me djalin tim, nga krasitja, i ka nëna dhe matan gadi, pa? I gjitha të, djalin ka shumë nga bim që meret në të, pa? Ta sa i vetë mjarë zotë i hako, se nuk kemi që i bëjmë unë jama, unë jo, jam jugore motër dhe nuk i kam të gjera që thotë bëra jo. Pra, ju thoni që Elona është konfliktuale me djalin tëndë. Shpak më përmë thonë une... E shumë caruse, o motër, qiko të shi. Qfar do thotë shumë caruse? Ju keni shpituaja, nuk jetoni fare me të njëjtin në të njëjtin ambjent. Folun, mërbunia. Duke e përdorur këtë lloj fjalori, zonjë, kuptohet qartë, do me thënë se çfarë ndodhë brënda familjes tua, jo? Të gjë këtu me motër, unë jam jugore nga përmeti dhe nuk mene me kësa ndoj njëzë. Po çfarë lidhje ka? Me gjitha të, jo, ka lidhje, për shumë ka lidhje. Ka lidhje se unë nuk i kam edukuar fëmi që të rafin e të vrasin, e të bëjnë. Po ama na jo, aj shumë një ka asu, një zetere ka qëmë polici. Më thuaj një rast që unë jem boshkak që i kom folë djalit tatë. Dhe ti e di shumë mirë që ty të ka kap në oborrin e shtëpisë në pranin time dhe çfarë nuk të ka shaf, fyë, ofendu dhe veprime turpshme ndaj teje. Edhe ndaj motrës vetë, edhe ndaj gruzë vetë, se unë jam aty. Hajde mi thuj mu këtu për balë, për balu këtu, dilën televizion para meje. Dhe kjo këtu, për grunë nuk e di unë se qasua ti se për grunë aje ka në shpika 3 fëmime, dhe edhe ka të rejnjë se në njështë. Përse që unë jotë në orën 12 të natës ka ardhë duke me fjalë fyse në kebanesa ime? Përse, nuk ka shenë i rast? Ti zonja hajrije, ke shenë vetë prezent. Pa emra, pa emra zonjën edhe zotrin që kam. Ke shenë vetë prezent që i kini morë. Me sa duke ke babajnë e djalitë, në lidhje telefonike. Do flasë shenë që këti se unë,
Përse ja keni marr armën, kam qenë unë aty, ja keni marr armën për durë, shaj ka dash të mvrasi mu. Çfarë ka ai me mua, të vi këtu të thoj çfarë ka me mua? Urdhë madhër. Atëherë, zotëri, pak më përpara përdorët një fjalor jo etik, jemi në një fashë orari që ndiqemi nga gjithë grup moshat. Të ruajm etikën, nuk po ju akuzon njëri, Elona ka paqërcitë e saj në lidhje me ju. Atëherë, po pra, zotëri, po duhen disa rregulla përpara se tysh në transmetim. Një minutë. Ajo është një e gatshmueshme e vllajt tim që ishim 58 ajo familje. Unë 46, 58, kam qenë, bëjë logaritë sa bëjë 66, 7 vjetë, 76 vjetë. Unë kam qenë 13 vjetë, 26, 58. Dhe kjo kërko për të loj konflikumin edhe, se e përnu vëllën timen e qojmë lushnje, ka mell shpirën vilës, e ka mell me hekërë me kytë kalonë, fëllë ka dhe vedëm, e ka arë dhe i ka shem shpirën tonë, gjë më shemi tërme dhe shemi në leva hekëri. Tani, për të ngetë se mu më ka hiki djallë, dashë pa dashë, pa fakte, pa gjona, kërko që të domtojnë edhe, po kini kujdes se unë do vinë të kriju në unë mision televiziv, e do marë komplet familjen, edhe do të sirono... Ok, ju mirë presim. E në rajoni e dinë ato se kush është. Unë du vetëm një rast që unë mund t'jem bon, shkak vetëm një rast ka 10 vjetë. Unë për jush, kini thonë, që kur ka marë ditë të para, do t'ju shdukin për i këtu, do t'ju vrasin për i këtu, kjo është pje gjajstim, kjo që një gjajstim. Ti më i motor e ajdaja jo, taj bek shkollin ka bom ditë matë presion, sa shpat sel, i zetë fukur. Dhe ti ke shku ke prindit e mi, 2-3 ditë resht, ja para një jave dhe ke thonë, a i fajtor është, ju na falni, por po boni burg, a i ka përtarët me bom vrasje. Ke shku ke prindit e mi, 3 ditë resht. Atere. Shpje ka donin basë ka. Qari kom bohën që unë i to që ajtë përdori dhunë ndaj meje, përsa i pretendoshe, ajo shpje është e gjajës ati, ajo shpje është e imja. Kujo, shpje imë është e jodja. Ajo të grejnë gazetarë, të grejnë gjithë të vinë, sepse ka lindë konflikti të vinë unë ke banesa, që punë ka ajke banesa ime. E, ti punë të bëjsh mua bedhe më të qoj do 20 vjetë burët me bohë, ti e menjen, më lidhe menjer që ke familje, më shumës nga rruga që të mësën kom shqit me prefer dedet e mje se kom mjëllë e rrush të mje se kom pjellë me tjetë. Atërë, zotri, thej pak më përpara që gjithë familja jote dëshiron të bëjt pjesë e këti emisioni. Po, po, do vi. Okej, ju mirë presim, vetëm një pyetje të fundit. Djali ku ndodhet aktualisht? Po. Djali juaj? Nuk e djali këtu. Êshtë shpalur në kërkim djali juaj? Jo. Mund të telefonojmë ne më vonë? Nuk kom telefon për tonë, për t'bile dhe dhe kërkimit, bile dhe dhe rajonit, mës në mërëzim qafë, se nuk kina kohë të mërë me të qipar. Okej, të mirë presim, zotri, në studio në emisionit me zemër të apur, me të gjitha argumentat dhe me të gjitha shkresat, dokumentat që ju keni në favor të asaj që ju mbroni. Falemderit edhe i njerë, falemderit. Atëre, gjithë familje Elona ka pretenduar të vi dhe të bëhet pjesë e kësaj studio. Unë shikoj që problemet janë më të mëdha se që parashikuam në fillim të këti emisioni. Unë të thashe dhe më parë se ata do folin të kundër të, do folin ata. Por ju tha që edhe nëna e këti personi ka qënë e dhënuar për ti. Sigurisht që po. Po si ka mundësi që ajo të mbroj djalin dhënuas? Sigurisht që djalin dhe mbroja jo, adhe sikur... O, i visë. Atëre, një baba që del edhe flet në atë mënyrë duke i thënë zonjës të shikoj familjen e vetë, ndërkoj që a i nuk po shikon do të familjen e ti dhe s'po mund dhe do të edukoj fëmijën e vetë, është një familje papërgjeshme. Dhe unë e kuptoj halin që i ka rënë zonjës, por një gjë jam e paqartë në gjithë këtë histori që është treguar dhe kam dashur të ndërryjë 2-3 herë. Zonjë, kush është zana filla e këti problemi, se akoma nuk e kemi kuptuar? Zana filla... Si vjen këj individ në familjen tënde, pa pas një shkak. Jo, jo, ti duhet me i thuash kush është shkaku. Pa shkak, moj, jasë. Po nuk ka si të vi dikush pa pas ju një konflikt, një diskutim, një debat para prak. Ka diçka që ti duhet na i thuash këtu se na the shumë gjëra, po nga ana tjetër duhet të jemi transparent në gjithçka që ti mund ta konsiderosh sensitive. Ja siç jam, bashkë me gazetarët, shkojmë në vendin e ngjarjes në banesën time dhe ky person
pse pretendo që kjo është e gjajës tim, kjo është ky burri. Pra ti po na thuaj që ju keni pas një konflikt për pronën, që ai nuk pranon që ju qëndroni aty, po, sepse pretendon që shtëpia që ju keni është e gjajës së tij. Ka qeshtën lushnjë, aty nuk i hyn punë. Pra, Aurela, këtë gjë e tha që nga fillimi. Jo, po nuk është. Unë gjeta në konflikt tha. E vis. Po pra, në çfarë konflikti ka gjet? Pra, që disa kohë kjo familje jetonte edhe në fshat, edhe në qytet. Po, shumë mirë, është zgjedhje individuale aty. Po pra, por ardha në qytet, thot, në Tufin, po, në Tiranë, po, nuk para pëlqen familjes tjetër, sipas Elonës, ë? E vis, nuk është argument i besueshëm ky. Besueshmëria në këtë lloj argumenti, edhe unë që jam këtu une, për muar aty para dërostime kam preca afër. Tani Elona, Elona, megjithatë, edhe nusës së nipit nuk mund të ti drejtohesh me atë fjalor që ne dëgjuam kur po fliste bashkë. Në momentin që një baba nuk mbledh dot fëmijën e vet, nuk mund t'i japi mend për një familje tjetër. Problemi qëndron këtu. Elona, çfarë nuk na ke treguar akoma? Unë nuk kam asgjë për të treguar. Ti ankohesh për gjykatën, po dhe unë po tim gjykatë, vi të gjej këtë argument që më thua ti, është i pabesueshëm. Ku është niveli i besueshmërisë? Që ti të më japësh mua argumenta të besueshme dhe të më tregosh që ky person i ngana tjetër është në ngjarje. Të shkojmë në vend të ngjarje me këdo, me policinë. Çfarë do gjejmë ne tani në vend ngjarje? Në vend të ngjarje sepse ai unë kam pronën time me letra. Ta nxjerri ai atë dokument që ka aty që pretendon që dera ime po na thua, ti po na thua që Zana Fillaj, ti problemi ka qenë prona. Vetëm se pastroi para derës time. Si pastron para derës? Pastroi para derës time. Ai pastron ti pjesën para dhe nuk pastron ti pjesën e përbashkët të tyre. Jo të përbashkët, unë pronën aty unë biles u dhash edhe rrugë kur shema shtëpin tani pritër me jetit, u kam dhën rrugë makine. Ata kanë pas kan pas 20 cm rrug për të kaluar me shku ke shtëpia vet. Elona pika a ku fillon se ndonjëherë çfarë ndodh në konflikte dhe ajo që shikojmë ne gjithmonë si profesionistë, ato gjithmonë pretendojnë se të lutem, ta mbaroj. Kjo është gjajës tim. Po pra një sekond ta mbaroj se xhaxhaja ti bie që është vjerë jot. Sigurisht. Dhe kjo prap nuk më bën sens. Tani një sekond. Ti po thua që unë i gjeta në konflikt, mos ndoshta ti je agjituar nga fjalët që tjerët kanë thënë dhe ke bërë dhe ti veprime kundrejt këtyre personave për të nxitë konfliktin deri këtu. Unë me pa persona të tjerë. Po sepse nuk po më jep argumenta të qarta publiku. Në fakt Elona i tha, më thua një herë të vetme kur unë e kam nxitur konfliktin dhe zotria nuk e thon. Nuk kam personalisht, e kam okay. Argumenta bindës që do të thotë unë jam profesionistë, po sot janë dhe audiencë, jam publik. Publiku e dëgjon dhe nuk e kupton kush është Zana Filla, pika a që ka filluar ky problem. Ai është i smur, e ka. Nuk mund ta diagnostikoj kriza me Elona dhe del veprom njerëz. Nuk mund të bëjmë një gabim që ti sapo e bëre të etiketosh një individ. E ka thonë vetë baba i vetë ke prindit e mi para 3 ditësh. Po nuk të lejohet, s'më lejohet mua si profesioniste, asun se kam ta gritim për ta bërë këtë gjë. Po kush të do lutem? Ne para banesës time. Ne përpara gjithë kësaj duhet të kuptojmë se një dokument rrugë që unë mos pastroj para derës time, s'un para derës time të pastroj unë nuk do. Që të kuptojmë pse ka një pastor, duhet të kemi një prefer detet. Okej, ta dëgjojmë, ta dëgjojmë. Sa ka prefer detet? Unë nuk i kam prefer detet. Elona, po pos më le dhe mua të flas tani, do ta lësh as atë zotrin tani, të lutem. Se kjo është edhe një diskutim që ti dy gjëra duhet t'i kuptosh dhe t'i ndryshosh nëse janë gabim. S'kam as nuk kemi si njohim, patjetër që ka gabim. S'kam nuk ka individ pa gabime. Tani do ta sqarojmë si gabim. Shkojmë në ngjarje. Nuk ka pasoj pa pas një shkak. Më thuaj shkakun të ta arsyetoj pasoj. Shkaku dhe është dyta, që të hynë në rrugën e banesës time dhe më ka shëlluko. Dy individve faj është 50 me 50. Përse ky konflikt është agravuar dhe nuk është sheshuar? Këtë dua të di unë. Po sepse pra ai është me tmeta mendore po si dhe po si mund ta thuash këtë më? Po më tha babai vetë që është me kartel, pra si po babai le ta çoj ta diagnostikoj ti shoqën kërkesë në gjykatë që po përballesh me një individ për të cilin ti pretendon që nga ana mentale ai ka nevojë po, për kujdes më të lartë. Unë tani ti shkoj aty në krevat. A, se ka 10 vjet, ka 10 vjet që pikërisht pra, këtë nxjerr ti, se ky është ajo çfarë dua. Sepse ti pikërisht po unë jo më kot po të pyes, sepse kam shishë parë që të dëgjoj dhe ti thua, ai bën sjellje të turpshme, ai ka prek derin. Çfarë ka bërë ky njeri? Thuaj e hapur këtu. Ka gacmuar seksualisht. Po përderisa bën ato veprime. Atë ka gacmuar seksualisht. Përderisa bën ato veprime nga shkolla. Elona po tregoi, po është problemi, ka gacmuar seksualisht. Domethën ky po të kërkon favore seksuale. Po se ka kërkuar me atë nuk i ka kërkuar me atë mënyrë, po përderisa bën ato lloj veprimesh. Atëre nuk e kemi të qartë për ta bllonë. Po të shtej atë. Gjithsesi duhet dëgjuar edhe pala tjetër i cili zotria ta xhaxhai bashkëshortit, ne do vim familjarisht.
dokumentat që do të na bjerë në këtë studio, si që ke sjell ti, e dashur Elon, dhe që historia është më e thellë se sa ne e menduam, të paktën institucionet duhet të veproni në këto 10 vite ta parandalonin këtë ngjarje. Qoftë ti fajtore, qoftë edhe personi tjetër fajtor. A mund ta marrim vjerrën time në telefon? Atëherë marrim edhe vjerrën tënde, por ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi më njëherë.